Tina e verës nuk kam baruar, mirë po prodhimi i shalqirit në fushat e myzeqes po shkon drejt fundit, duke dhënë edhe rezultat të kënaqshëm tek fermerët. Në krahasim me 10 vitet e fundit, çmimet kanë qenë më të larta pasi sot 1 kg pjepër dhe shalqi shitet nga 40 deri në 150 lek. Fermerët thonë se për herë të parë shalqiri është shitur direkt nga fushat ku është kultivuar. Si vjet lumë fermerë kush ka mill, i ka dhënë Zoti bereqet. Se ka qenë i vit i marë për fermerët e shalqinit. Shalqiri ka qenë çmimi më i lirë ka qenë 220 lek deri 430-440 lek. Po këto janë çmime të ralla, të rregullt se edhe shalqini s'ka ngel fare si vjet. Ishi shitur komplet. Beharit që shumë i mirë. Avantajet kanë qenur sepse edhe vetë puna që është bërë nga ana e fermerve, e janë zbatur të gjithë kontratat. Rregullat e mjelljes, të përdorimit të plerave, të pesticideve, të gjitha, edhe kjo ka bërë që cilësia të jetë më e mirë. Ndërsa këto pamje janë nga tregu i Shumicës në Lushnje, thuaj se i gjithë vëndi është bosh pasi shalqiri dhe pjepri shiten brënda një ore. Ani është malë dhe përfundim, se është maron sezoni i këture gjallë, që që pa ne është pak më ngesa me pak, që s'ka shumë. Po për të vit kam arritur në kushtin 400-500 kuintal. 400-500 kuintal, me 1 hektar, i fjallë 40-50 kuintal dëmymi. Sa ka qenë qmimi këtë vit? Qmimi ka qenë në kushtë në mirë. Për shkak të dështimit pre vitesh në mbjellje në kësaj kulture, fermerët e myzeqes kultivuan më pak si përfaqe këtë sezon, edhe pse shalqirit jo vetëm ju rritë qmimi në tregun vendas dhe të huaj, por nuk pati as sasi të mëdha prodhimi.